persone che mi stanno, si jeni, si ju kemi. Ne sot, sot do të shkojmë në Sarandë. Dishni klipin pasi na iku autobusi dhe duhet të shkojmë. Momentalisht ndodhemi në stacionin e autobusit. Ky është liçeni i Butrintit. Këtu ndodhemi në qendër të Sarandës. Do shkojmë të mbushim parfumin ose do shkojmë në librari? Guys, po marr disa libra që mësuesja më sugjeroi. Ja ku janë. Guys, morëm parfumin edhe libra. David? Dhe ne do të shkojmë të Fashion Kodi. Guys, tregu. Në treg. Ja, erda. 2 minuta, shpejt shpejt. Është tregu i Sarandës. Idi është duke provuar shapkat. Shkapa, Gucci, Gucci dhe tregu. Gucci, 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 Gucci. Walking, welcome talk. Walking, welcome talk. Walking, welcome talk. Walking, welcome talk. Urdo? Do, do shkojmë aty. Do shkojmë aty me qese në përduar. Mos, zbrit këtu. Këtu ndodhemi në shëtitoren e re të Sarandës. Dhe po ju tregojmë detin ton të bukur dhe të pastër. Lasa. Shikoni guys, ka zbritur kapiten Blenshi nga varka. Do vite na përshëndesi. Zemër për mua. Kulore për mua. A Davidi. Letër për mua. Se shkëlqen nuaj me xixa. Dhe vetë qëfar po bënd? Kurra! Bore, a kulore? A vasë të të hedhësh në tokë? Sërora një Pepsi, kështë të kanë të një limonin, kështë të të qëtë. Prit, David. Ja. Shëtë në shpi.
Djem të rrugës pal, kapiteni 15 vjeqar dhe Tom Sawyeri detektiv. Këto libra e kam lirë që t'i lezoj gjatë kësaj vere. David, këto libra t'i lezosh dhe t'i lezosh edhe të tjerë. Këto janë disa shapka të Davidit që bleu. Shapka gjasht me guqi, po hajtë luaj vërda, s'ka problem me shokët, me top. Këto janë shapka që bleva unë. Më pëlqyen këshu për ditë shmëri. Ishin okej, do më thonë. Më pas, ky është parfumi im i preferuar. Këto parfum përdorum, Good Girl Human. Ka një aromë shumë të këndshme, të ëmbël. Këto janë një palat lele të bardha. I bleva tani në verë për të veshur me fustane, funde, pantallona të shkurtra. Këto ishin të gjitha produktet që blevëm. Faleminderit që na ndoqët, shifemi.